shërbë kërë të gjithë informacionin e policisë bazë për çdo problem matik që mund të hasni. Përpafshim, gjithë të mirë. Durojmë edhe një broshurë për çdo problem që mund të keni, mund të na kontaktoni dhe keni edhe informacion për gjithë që mund. Kjo është një fletkalosje ku ke të gjithë informacionin bazë mbi policinë e shtetit. Për çdo problematikë që keni, keni numrin tonë të telefonit 24 orë në 24 në dispozicionin tuaj. Ne ju urojmë pushime të mbarra. Gjithë të mira. Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit kanë prodhuar dhe tashmë po shpërndahen disa fletpalosje për gjithë pushuesit, si shqiptar edhe të huaj, që vinë në Republikën e Shqipërisë. Këto fletpalosje pasqyrojnë disa nga kriteret dhe elementet thelbësor të informacionit që duhet të kenë pushuesit apo qytetarët që vizitojnë Shqipërinë, si në aspektin e qarkullimit rrugor, ashtu edhe në aspektin e informacionit se ku duhet të drejtohen shtetasit, shqiptar apo të huaj dhe në cilat numra telefonit duhet të kenë parasysh me qëllim që të arrinë sa më shpejt shërbimin e policisë së shtetit. Këto fletpalosje janë prodhuar në gjuhë të huaja, në gjuhën angleze dhe gjuhën italiane me qëllim që të vinë sa më afër informacionit për shtetasit e huaj, por edhe në gjuhën shqipe, pasi ky informacion është i nevojshëm edhe për shtetasit shqiptar të cilët jetojnë jashtë shtetit, por që vinë për pushime për një periudhë më të shkurtër kohë në Shqipëri. Situata në këtë vit paraqitet e shtuar, pra lëvizjet në hyrjet kufirit shqiptar janë shtuar. Në raport me vitin e kaluar kemi një numër rreth 200.000 pasagjerë që janë përpunuar në aeroportin e Rinasit, më shumë se sa në vitin e kaluar, dhe sigurisht fluksi i turistëve po ashtu paraqitet i shtuar. Tashmë janë dyfishuar linjat e charterave që udhtojnë dhe vinë në Shqipëri, duke sjell po ashtu edhe një numër të shtuar të turistëve. Në një ditë numri i pasagjerëve që përpunohen në pikën e kalimit kufitar në Rinas është rreth 13.000 pasagjerë, që është një numër shumë i shtuar. Ne kemi një pritshmëri që numri në total i pasagjerëve të përpunuar në aeroport do të jetë rreth mbi 3 milion pasagjerë në vit. Për të përgjigjur kësaj situate, policia kufitare e migracionit ka marrë disa masa. Kemi shtuar personelin e punonjësve që bëjnë kontrollin dhe regjistrimin e hyrjeve dhe dalje, pra e kalimit kufitar. Njëkohësisht është përmirësuar edhe nga me mbështetjen e teknologjisë dhe informacionit sistemi me cilin përpunohen dhe regjistrohen këta pasagjerë, janë përmirësuar edhe pajisjet, kompjuterat, pra në një farë mënyrë është marrë çdo masë mundur që ne të kemi një përpunim në kohë dhe me cilësi të gjithë qytetarëve dhe pasagjerëve që hyjnë apo dalin nga territori i Shqipërisë. Dhe një nga masat është rritja e bashkëpunimit me institucionet e tjera lizbatuese në aeroportin e Rinasit, veçanërisht kjo në bashkëpunim me doganën, me qëllim për kryer në operacioneve të përbashkëta për të parandaluar palishmërinë e çfarëdo lloj forme. Kjo është një fletushk ku ke të gjithë informacionin bazë në lidhje me policinë e shtetit dhe për çdo problematikë që mund të hasni, keni numrat tonë të telefonit 24 orë 24 në shërbimin tuaj. Faleminderit. Zonë, kjo është edhe një broshur me informacion nga policia e shtetit për çfarë do llojë që ju nevojitet. Nisë erdhën. Policia e shtetit ju uron pushime të mbarë. Për çdo problematikë që mund të hasni, keni numrat tonë të telefonit këtu dhe mund të na kontaktoni. Faleminderit. And this is a flyer. Okay. For all information that you need for our beautiful country.